Jam në studio me Endri Xhafën, gazetar, autor i emisionit Lok në News 24, për cilën ju do ta ndiqni nesër emisionin e tij. Endri, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, na kënaqësi të jemi së bashku. Kënaqësi gjithmonë, Endri, sigurisht që lajmi i ditës vjen tjetër arrestimi i zotit Meta dhe ajo se çfarë po prodhon arrestimi i zotit Meta. A ishte i pritshëm arrestimi i tij për ju në kuadër edhe të deklaratave të herpashershme që ky fundit ka bërë në drejtim të zotit Dumani, akuza shumë të forta ndaj institucioneve të drejtësisë të zotit Meta për një kohë shumë të gjatë. Si keni parë ju, e ka pritur zoti Meta sot vinte një ditë si kjo sot më? Nuk e di se çfarë mendonte zoti Meta, ndoshta tani këtu jemi komplet në fushën e spekulimit, ndoshta zoti Meta nuk mendonte që mund mos vinte kjo ditë në një mënyrë ose një tjetër, mund të shtyej, mund un vetë personalisht e kam pritur. Ne gjithë gazetarët, nga kolegët që mbulojnë strukturën e posaçme antikorrupsione, dinim që ëndo ndodhi sot ato ndodhi nesër. Pra, e kishim dëgjuar këtë. Ajo që nuk prisja ishte ai arrestimi që shëmtuar që po i shtojmë dhe unë gjitha radhës kolegëve që thanë që është shumë është komentuar në fakt është kjo video Endri, ndjesin të presë. A mund të fusim tu edhe pjesën që zoti Meta të paktën kështu është thënë edhe nga policia që i ka rezistuar forcave të policisë, nuk ka dashur që të zbresë nga makina, nuk ka dashur të bindet urdrave të policisë. Atëre, po e marr nga Zena Filla. Le të themi që okay, zoti Meta e ka bërë gjithë ato që policia thotë që e ka vënë dorën te timoni, që i ka sharë ata me libër shtëpie etj. Dhe nuk ka dashur. Dakor, ata tek e fundit njerëz janë një moment u ka ardhur këtu dhe e kanë të ndihmur për jashtë dhe e kanë tërhequr zbar. Marrim Zena Fillën urdhri. Urdhri ishte që Ilir Meta duhet ndalojë në rrugë. Këtë e kam të konfirmuar. Tek e fundit është dhe prova. Pse në rrugë? Pse tek rreth rrotullimi i Kamzës? Pse në atë zonë me trafik? Pra, domethënë ka një gjë, unë mendoj që nga gjithë kjo skenë shëmtuar, nuk është se i ra autoriteti i Ilir Metës, megjithëse unë mendoj që shumë kush e ka bindje ka dashur ta shohë Ilir Metën në këtë lloj momenti, në këtë lloj gjendje të ke parasysh sepse duhet kemi parasysh është dikush që ka qenë ish presidenti i Republikës, si kryetari i kuvendit dhe ish kryeminist për të gjitha shkallët që ka shteti shqiptar i parë. Dhe ndoshta shumë kush mund të mendoj që ai në këtë mënyrë u zhbururua, u çnderua politikisht, pra dikush të marrin zvarr. Dhe ndoshta kanë dashur këtë gjë, po unë them që nga kjo marrje zvarr e një ish presidentit të Republikës nuk fëlliqet personi, fëlliqet Republika. Domethënë unë mendoj që turpi dhe e keqja që i është bërë Shqipërisë, njolla që kemi marrë të gjithë si të ishim në një vend i Afrikës subsahariane apo ku diun diku nga Pakistani apo nuk di çfarë vendi mund t'i rezervohet një figure. Pra, do me thënë, mendoj që e gjithë kjo, qoftë edhe duke marrë parasysh një rezistencë që mund vinte nga Ilir Meta, apo kush do tjetër në pozicionin e Ilir Metës, po që kishte pasur të lloj pozicionit, pikërisht për të shpëtuar faqen e Republikës, ky lloj arrestimi nuk duhet ishte bërë aty. Por duke qenë që urdhri ka qenë enkas që të bëj atje, mendoj, kam bindjen që është bërë pikërisht për të pasur për të prodhuar atë gjë. Dhe pastaj kur dëgjon ca argumente të tipit që u bë atje që mos kishte alibi, që u kesh trajtuar nga policia e ku diun se çfarë gjërash të kësaj natyre. Unë shoh faktin, shoh produktin e atij lloj arrestimi dhe ai është një gjë shumë e shëmtuar, jo për Ilir Metën në radhë parë, sesa për të gjithë neve si shoqëri dhe për të gjithë Shqipërinë evropiane ku ne duam të futemi. Në fakt Endri, sa herë ka patur arrestime të eksponentëve të së djathtës, se kam fjalën këtu për shembull edhe për dhëndrin e zotit Berisha, zotit Jamar Bërmaltezi, ku kishte një kamera edhe në aeroportin e Rinasit dhe u filmua kjo skena, edhe në këtë rast ishte një ndyrë, se si mund ta kapësh atë rregjë zvar Jamar Bërmaltezin, një profesor, njëri but, se le të themi që okay, Ilir Meta i paska shar policët. Unë s'kam qenë atje. Ai sekretari organizativ i Partisë së Ri thotë jo. Tani njëri thotë jo, tjetri thotë po. Por Jamar Bërmaltezi në mes të policisë, pra domethënë jo, është një rastësi kjo që po jo, sa herë ka arrestime të këtyre eksponentëve, aty ka një kamera, ka një show. Ina, nuk është rastësi. Kjo është një copë që i hidhet turmave të etura për të parë skenat kësaj natyre, sepse kaq shumë është mblefosur ky vend nga kultura e mos ndëshkueshmërisë, saqë se të hetohet Ilir Meta është një gjë shumë e natyrshme, që dhe të dënohet tek e fundit prapë është e natyrshme, por duhet t'i kopsiten letrat atit, Sali Berishës dhe gjithë tjerëve. Pse nuk janë kopsitur letrat? Tani është një dosje voluminoze e shkruar prej vitesh. Dosja e Ilir Metës është nën sekretin hetimor. Un po bëj sikur se di dhe po i nënshtrojmë sekretet hetimor. Kur të filloj të dalin
të merret vesh dosja, do kuptohet se sa se si është. Çdo më thonë nuk po bëj sikur nuk e di të sekretin e ndihmës. Po sepse Monika Kryemadhi kur doli nga prokuroria tha që më bën të firmos letrat për sekretin e ndihmës, ndërkohë që dosja e kishte dalë, që ka mbritur në gjykatë, që është me 167 faqe, ka dalë, është fotografuar, qarkullon në format PDF, kështu thuhet, unë s'kam parë gjë. Okay, s'kemi parë gjë. Jashtë shakas. Ka një lloj, domethënë, unë mendoj që luhet me nevojën e popullit për të parë njerëz pas hekurave. Se të vinë tek Ilir Meta. Po nuk ka ardhur koha të shikojmë këta personazhe nën hetim, prapa hekurave, nëse kanë bërë diçka. Patjetër. Pse duhet ta shtrojmë në këtë prizëm dhe jo në këtë prizmin tjetër që ka duhet të ketë një lloj përgjegjësie nga këta personazhe politikës vjetër. Ka një gjë, është i çike vështirë. Ta mbrosh në thonjza Ilir Metën, Sali Berishën, apo njerëzit si këta. Pse është e vështirë? Se ka një perceptim publik që gjithë ta kanë qenë të korruptuar. Po ta pranoj për një moment si të mirë qënë të gjithë ato që thuen për Ilir Metën, që vodhi Floririn, që i tha dritan priftit Filani, Genti, asik që me më dha 700.000. Po ta pranoj të gjitha këtë një moment. Çështja është që drejtësia nuk fiton pik në rast se nuk e kopsit, pra nisesh me perceptim. Sondazhet e opinionit publik për perceptimin e korrupsionit në një vend nisen nga perceptimi. Ka një postulat në drejtësi që e thonë juristët, nuk e them unë, nuk ka rëndësi ç'a di, rëndësi ka çfarë mund të provosh. Prandaj njësoj si dosja e pakopsitur dhe gjithë absurditete e Sali Berishës te Partizani, ndërkohë që Sali Berisha mund të jetë fajtor për 1001 kusure të tjera. Ilir Meta mund të jetë fajtor për 1001 kusure të tjera. Por po të lexosh atë dosje në Ilir Metës që se kemi lexuar se është në sekret hetimor, do shohësh që duhet bëjnë shumë kujdes për të kopsitur. Dhe tjetra që unë pyes është, në rast se fjala bie, ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, për çështën e sterilizimit, unë do që të gjendet lirë. Sot kishim lajmin e deputetit Plarent Ndreca, po, i cili është gjithashtu është ndjekur, përse një ish president republike, duhet të futet detyrimisht pas hekurave. Pra ç'është kjo kulturë që ne kemi predominuese në Shqipëri që njerëzit duhet t'i arrestojmë? Sot fillon hetimi. Prokuroria ka një vit kohë për të hetuar dhe për ta marrë të akuzuar Ilir Metën. Pse duhet të rrim mbas hekurave Ilir Meta? Në arrest shtëpie Sali Berisha e tjerë. Domethënë, cila do të ketë një hetim në gjendje të tillë? Një argument, një argument dy janë pak.